Fëmijët e sotshëm rrezikohen nga një seri sëmundjesh në disa raste vdekjeprurëse, për arsye se vaksinimi është përkeqësuar ndjeshëm pas pandemisë. Të dhënat finale nga ISTAT tregojnë se edhe përgjatë 2022-shit, treguesit e vaksinimit u përkeqësuan më tej. Në vitin 2022 u vaksinuan për tuberkulozin 98.7% e fëmijëve nga 99.7% që ishte ky tregues në vitin 2015. Përkeqësim kishte edhe në vitin 2021, ku vaksinimi i fëmijëve për tuberkulozin ishte 98.8%. Rënje pasoi dhe vaksinimi ndaj difterisë, i cili u injektua me 95% të fëmijëve me 2022-shin nga 95.8% me 2021. Ndërkohë që para pandemisë kjo vaksinë aplikohej në 99.8% të fëmijëve. Programi i kombeve të bashkuara për fëmijët raporton se çdo vit vaksinimi shpëton 2-3 milion fëmijë nga sëmundjet vdekjeprurëse. Vaksinat mbrojnë dhe ndihmojnë fëmijët të rriten shëndetshëm. Ato sigurojnë mbrojtje kundër sëmundjeve që mund të çojnë në pasoja të rënda duke përfshirë edhe aftësinë u kufizuar, madje edhe vdekjen, veçanërisht në rastet kur sistemi imunitar është ende në zhvillim, si tek rasti i foshnjave. Spa ka dhënë pretensën për shkruje bashkjeku në kuksit Save Gjici, duke kërkuar 4 vite e 6 muaj dërim e burg. Kujtojmë se shkruje bashkjeku i kuksit u arrestua më 24 qeshor me urdhër të spa. Save Gjicit janë vënë prangat në një lokal në afërsitë të banesës të ti, pra në vilave Gjermane në Tiran, dërsa akuzuet për korupcion pasiv. Hetimin dhe i Gjicit nisi më 16 qeshor, me njerë pasi në media u publikuar një video ku shfaqet në zyrën e ti duke kryer marrëdhënie seksuale me një vajzë. Fillimisht dhe i tini si jetimi për akuzën e shpërdorimit dhe detyrës, ndërsa pas publikimit të pjesës së dytë të videos ku Alma K shfaqet tek se kërkon të Gjicit, një tender për shoqatën e saj të qenve, spa ka nisur jetimet për korupcion. Spak dyshon se Save Gjici ka favorizuar Alma K duke i ofruar mbështetje financiare, me vendim të këshillit bashkiak, mbi një projekt për strehimin dhe kujdesin ndaj qenve në tazak në qytet. Të dy kanë pretenduar se kishin një lidhje intime me njëri tjetrin, për para se të flisin në zyrën e shtetit për tender e favorizime, dhe pasi kishin kryer marrëdhënie seksuale. Një qytetar ka humbur jetën nga një infrakt në gjykatën penale. Ai kishte shkuar të interesojë në gjykat për një çështje gjyqësore të tillë, por ka humbur jetën. Në TV më thonë se bëhet fjalë për shtetasin Ilia Drinin, 68 vjeç. 68 vjeçari është ndjerë keq dhe menjëherë është njoftuar ambulanca, por ai ka humbur jetën në ambientet të jashtme të gjykatës. Ai kishte shkuar për të interesuar për datën se kur do të mbahet seansa gjyqësore e tij. Ilia Drini ishte marrë i pandehur që në vitin 2021 për përndjekje. Në dosje thuhet se 68 vjeçari ishte marrë i pandehur për shkaktimin e vetvrasjes në tentativë. Referimi i dosjes në prokurori është bërë nga policia për shkaktim vetvrasje. Më pas prokurori ka rikualifikuar veprën penale në përndjekje duke e dërguar në gjyq për këtë akuzë. Ka qenë vetish partnerja që e ka kallëzuar Ilia Drinin, me të cilin të paktën prej vitit 2017 ka pasur lidhje dhe histori denoncimesh nga ana e saj në polici për përndjekje dhe ofendime. Sipas dosjes, 68 vjeçari nuk pranonte ndarjen e kërcënonte se nëse nuk kthehej me të, do e vriste atë dhe familjen. Në këtë situatë vajza kishte pirë ilaçe për të vrarë veten. Në disa raste ka marrë dhe urdhër mbrojtje. Spak mbyll hetimet dhe dërgon për gjykim dosjen ndaj tre shtetasëve italian, si përmarrësit 90 vjeçar Francesco Zumo, ekonomist Fabio Petruzella dhe Daniele Cestagalli, broker financier, të cilët në bashkëpunim me Rezart Thaçin, kunatin e tij Artur Ballën dhe bodyguardin Bledar Lilo, kishin organizuar një skem komplekse financiare për pastrimin e 18.3 milion eurove të ardhurave të mafias siciliane Cosa Nostra. Për këtë transferim, fitimi ishte 16% e shumës, pra 3 milion euro. Spak thotë se në përfundim të hetimeve paraprake lidhur me këtë procedim penal, është arritur në konkluzionin se të pandehurit Francesco Zumo, Fabio Petruzella dhe Daniele Cestagalli në bashkëpunim me shtetasit shqiptar Rezart Thaçi, Artur Balla, Bledar Lilo, të dërguar në gjykim më parë në kuadër të procedimit të lidhur, kanë vepruar në formën e grupit të strukturuar kriminal. Këshilli Ekonomik Kombëtar ka rinisur punën me mbledhjen e parë të zgjeruar për këtë vit, në drejtimin e kryeministit Rama, njëkohësisht kryetari i tij, duke çelur një kapitull të ri për riaktivizimin e një dialogu sa më të hapur dhe konstruktiv mes qeverisë dhe biznesit. Rama deklaroi gjatë fjalës së tij se ekonomia e Shqipërisë është rritur, kjo për shkak të investimeve të huaj në vendin tonë, lidhur me tregtinë dhe eksportet në rajon. Një vit që na dha progres më të ishëm edhe në hapjen e ekonomisë sonë në rajon, por jo vetëm në rajon, po edhe më gjërë me më shumë aktorë dhe me më shumë aktivitet edhe jashtë kufive të vëndit me një bilancë tregtar të përmirësuar më tutje me eksporte të rritura dhe
me një interes shumë të rritur të investitorëve të huaj. Gjatë mbledhjes ministre e shtetit për sipërmarrjen dhe klimën e biznesit Delina Ibrahimaj komunikoi dhe risinë e ngritjes së shtëpisë së biznesit, një strukturë e posaçme që do të shërbejë ndër të tjera edhe si pikë takimi e sekretariateve teknike që do të krijohen në vijim. Pra, Këshilli Ekonomik Kombëtar do të shërbejë si një platformë për dialogun e shtuar, duke krijuar edhe disa komitete sektoriale të veçanta, të cilat janë të domosdoshme me qëllim marrjen dhe përthithjen e dijes së jashtëzakonshme që komuniteti i biznesit ka për sektorët specifik. Ish-ministri i Shëndetësisë Ilir Beçaj ka zbardhur detaje rreth dëshmisë dhënë këtë të premten në SPAK. Ai tha për mediat se është paraqitur në cilësinë e personit nën hetim për çështjen e sterilizimit. Atëherë edhe sot u paraqita në SPAK në cilësinë e personit nën hetim për çështjen e sterilizimit. U mora në pyetje nga hetuesi, unë ju e dini kam qenë dispozicion të gjithë veprimeve hetimore dhe du të vazhdoj të jem. Sot vazhdua me pyetjet për çështjen e sterilizimit, përsëri sot diskutuam edhe për gazin dhe për aneksin 8, ma dje për aneksin 8 në një pjesë shumë të plotë, sepse si që e dini lidhet me këtë çështje dhe konkretisht aneksi 8 është pjesë e dokumentet dhe standarte të tenderit të sterilizimit, e listës investimeve që duhet bëjnë operatorët, që pasaj është bërë pjesë e ofertës edhe mëtej e kontratës. I pyetur nga gazetarët, sepse vjen në SPAK me makinën e Ermal Kurtulajt, i cili po hetohet për abuzimin e fondeve në SPAK, tha se ai nuk ka patent. Siç edhe mund ta shihni, edhe sot kam ardhur me ndihmën e avokatit, me automjetin e famshëm luksoz Tuareg, i cili është i parkuar aty.